Quinn Youtubera, Quinn Gamer, Amirsard, Game Cost TV, Unia Messi, jena të lujsh tu Battlefield. Ne, mua po më pëlqen shumë qërni që tje qyteti jetër. Dona, nëse më vrojnë, më bas që saj dore, du me marë snajperin, dhe dona me shku në eqë dika, dhe me marë një pozicion, dhe me lujt me snajper. Që tash jëmë në kalli, po që një nga kalli. Jënë të e marë anë, për momentin, na jena të e marë dëjnë, që në erë dikush. Ade. Këtu ikë qaj. Nuk kome ikë aje dhe shumë. Kume i kjo dhe qaj shumë, se në erdhen për forcime. Se kapem që kjo qka është. Ku, ku. Kjo asi anti-tank. Kjo me bu me të kopë qënë. Amo nuk munde me gjujtë që shtu qek kur ju më konë, po du të mu shtre. Që kjo është ajo? Anti-tank edhe i qumë dytë. O, o, së po ujë kërë zonë, po. O, dytë, pa një bre. Kumë zoni. O, kush mërë vlatash. Me njëre me mytë. Së po shkojmë nëllë për gjojmë farë vendit mirë. Që në përshtatër. Edhe luftojmë. Qa pa menoni ju me gjithë, une me hypë qëtu. A përnë mërën po. 150 metra. Uh, ljoqkë. Edhe një. Që ta duhet me... O, mua pre më zbjerë. Ku... Ju më kajni masakra qëtu. 375, 105... Qërë, qërë. Që ku më kanar dhe e? Duhet më shef. Sështë... Së më di ka shkoj qaj. Kushë kam gjunë mëre? Qëri, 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 dy e... Ah... Njëri... Ej, sa ja qita trut, jashtë... Më vrojti, mërë burë. We have lost objective George. Haha! Mo bre! Mo bre, ja unë kësha zemë. Bu onların gözcülerinden biri! O sıkayı koptu. Hadi hadi hadi. Hadi pumpir at, yes. Hadi tjetri. Tjetri, tjetri t'i ungi. Qo tjetri. Ec, ec. Ec më su dërzët, delim për para. Dëpaj shampite. Gjuj, gjuj. Gjuj sa dush. Ja u mora që t'bazume. A ta gjumë që ta nije. Manel duhet. Manel. Shumë nel këtë që kjo. Duhet me bo një repair. Bënë një repair. Shpejt e shpejt.
I kom tat mit këtu mirë puna. Hajde edhe një repere dhe u kry. Mirë. Aaaa, manel, bre. Bombarderi në qojti. Manel. Që kjo është? Manel, du duft. Po gjuj, ka hiq të nejtë, hajde. Ma masakrum. Po shkojmë ka dalet të... Hajde ta bojmë një repair, sa jena këtu vet. Këtu vet duhet me bo repair. Qërëni. Reparire të zi. U kry, qëfar tenke. Po shkojmë të cej po afrohëm. Po shlivizje. Uh, që aty ku kanë. Shumë ku kanë aty. Qar ure e drunit. Nuk në të shoja, për fakt. Ka oke. Salt, mbasa. Ka prishim qëto shpija qëto. No, shto dikush në për qëto shpija, ha? Kus farfati. We have lost objective butter. Qarë të eshte këmë e borë. Koko! Qaj, kemër daj? Qërë në tenë këtë? Qa ashtu? Njej si kure jemi, ja? E murem edhe këtë bazë. Po shkojmë tash... Nuk dhja muj me hi nuj me që... Me që tenë kësë dhja o fejla sështë. Hajt ti kalio? Ja, fail. Luft po bot këto në dika qërë në elë dëdë je. A, dede. Qërë në elë, qërë në elë, pa është zote qërë. Hade, fryë. Uuu, në gjesë e vrajte, me dhe një është qësu. E heken. Qërë. Ej, jena të i hongër, a? Jena të i qo, me tank. Qak deshti me bozot nija, ej. Që si masakre... Repre... Kur kini pa ju që si masakre, përsh zoteve së tregondi. Ka herë së kini pa që si masakre me tank, ej. Shpejt repair. Iki, pishtujte dhe të bëj repair. Se po dojnë me mqu. Mqu najre. Kena marrë do jetat mira. Qëtu. Qa kem opet në tank po shkojmë. Po po t'ju shkojmë nëllë të dëj. Që kjo tank më pëlqej ma shumë ti. Se është ma e shpejt edhe ma shpejt i pukthehet. E është një tjetër që e ka edhe kaloshin, po mendoj, me gjujt rafal. Edhe me gjujt që si granate. Tja gjuj një pinel që shqe. Ndë. Për fat se kapi kërkon heq. Veq të kish pas mjep edhe pak ma shumë gaz. Shumë ka dalë o kam shkon. Që të dëj, mundë mu afru që tash ka dalë.
çelenionek. Tash kur t'ju shkojnë pineti këta i kanë lodur. Po është ajo anti-tank net. Që ta o keq. Sa e ngrejë vëllosin e. Që që një pesha që të të rivrite. Që një me kalli. E kapi aji. Ska livizje që tonë ja. Të dhe ka livizje. Që. A se kopi. Tash dvi ne. Mosu tu hut. Por me gjuj ty duhet me ju pak manel shu. Ka jën këta. Kushko ka të gjujt pishtujt. Asto ku ka... E në zona të mbush pluma. Që. Hade. A, qëfar fati, që kjo bekali. Ku i kaloj plumi, pa është zote e kini pa ku i kaloj. Ka jo mërë këta njerëzi që tona. Që që një e pash. Je pa një injekcion. Ta që jënë të më gjujt. Që dhe një me kali, po ka? Kooo! Jumë të gjithë... We have taken objective Edward. A da dhe kësau. Qa i komër djallë. A da dhe qëta. A përdo me qua? A dhe dytë. Mo! Heken edhe plus qëra i më tenjë. Me asit më heki. Bravo, është kena bo kërdishtu. Po petë do në me shku të dëji. Po pëzip se e mora këtë armune. Për mi u shku mës mu pa, do të me shku të pineltit. E cë ma shpejt. Me bo me në ardi kush këtu e kena edhe shpatin. Qëraj? Repertirat mërë mo dhej se repertirat kë. Shkoj qaj, tërbish. Qëra një poshtë i shtrajmë aty. Ate shkojmë. Qa ka do me bojë, unë betë në kalli. Aha, sana bir sühi yardım çantası. Ya. Yardım çantası, çiş mi yük ne? Şalanız ne kadar sen diçka. Bin basit. Puta du gjuj së ka i kape. Qërë bombarderi jo kanë vjen. Qërë bombarderi jo kanë vjen, o ku. Ka umë shëfë që e. Këndrojmë vendin. Qëfar bombardirin zi. Bombe gjidior. Qërë po. Shka ja. Shumë jëmë të marë shpirë të keqa. Altin për marim qëtu. Kur jena ofër këtu, nuk duhet me edhe një e kena qëtu. Edhe një është ta shena tu e marë dëjnë, po... Uha, qërë. Ku... Sa
I kašku copa je kres, Dina. Čiči! Bravo, hekeme, hekeme. Čoj, kjem štaš, a ljokko što ne je? A ljokko što ne je? Čiči! Krejt masokr, krejt masokr. Yardım çantası. Senin için sıhhi yardım çantası. Bravo. Ne promolya ne? Çö çö çö. We have taken objective. Çite ftyren. Reload, reload, so bom jegel. We have lost objective. Te doj. Te doj, te doj, po bot. E, če ne, ti on dika. Dut mi u šku. Resam, res. Ku, škajdi, ku štik. Dut mi u šku, resam, res. Most po desim. We have lost objective, Edward. Pram do mi dojdi kujna prpara. Na čon. Se ki orma jeme već kaj pljum, kaj pljum. Return to the combat area. Hajde, shkojm kështu. Që sa vendi këtu na ku kërim, s'ko far sniperisti këtu. Rasisht më sum shek. Që qëfar mjegle u bosh të shek. S'po shije nas njerëzit, në bu më shtre, nuk të shek kush. Që vishe tash kur kërset far... Që ka vjen far... Ku, ku, sen si më ka shek. Që shtu qeka njera ka... Këtu është uja, qëka është? A jeni tu u knoqë, po është zote, si që shim tu u knoqë une. E di që nuk jeni tu u knoqë, shim tu u knoqë une, se si një të lujta mu. Bile jeni tu u knoqë, shtarë të mi tu këshyrë, që të luftë, që e kina pritë, që sonë. Pa ndo me mytë dikon me shpritë. Edhe një është tuna, qëraj. Fryje bombe. Që tjetërin e vrova e. Tjetërin e vrova, të e gjujtë këto e vrova tjetërin, qëm ka habite, të në undolja. Bravo, bravo. Që ja ku mdru shajen, që qëfar shajen. Kam unë në mukon këta. Kisho pluma të në unë, qërë, qërë e? Vese e kom pa shku e. Qërë e kjetërin e. Qësh po shkuen këtu pluma. I kanë zonë për zitat ne, këta që diku shu kanë gjunë. Ka gjumë në vla. Kja, kja luft, kur së dilë prej kajtë ka gjenë plumi. Do është mullu që do të dëjë në shku. A ne, të shtaj. U pet në kanarë të Charlie. U janë më vla që fryë bombe që tje. Vizete pes, ja heka. Heka. Që kjo orm është perfekte për lërgë. Nuk dvynë ormat mirë, heq. Për lërgë u fjolla. Që ku, që qëra e nërgë. Ha, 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 ha. Tu i hungër e. Imas, aha, orda. Ka jënë tash. Ku jeni o armist. Shkojmë kanon. Jena të fitu benshëm. Benshëm jena të fitu të hongër. O ka vjen me kalli. Full jone.
Fulyon. Fulyon tuarde. Okay, victory. Wow, shock. Çekja është luft. Çekja na prit. Kom lut kështu chill. Ode. Me kalu kadaldale kom lut. Gjithsesh un kur luaj Battlefield kom qenë kështu që jo mu gjujt me njere në akcionet, kom qef rrësëm rrësë mu konë me pa krejtë dhe deportën i hanë. Ta shdona me qyrë sa piki kem bo. Si që shëshin jëm 32-10, kur kush nuk ka vra ma shumë si kur une, po kena lujt mire, kini pa edhe vetë. E jena knaq. Ma mërvendje si u ka pëlqyq kjo video, mosërëm me bo share, like, komente dhe e përjetojmë që t'luftë se bashku. Shihemi të nashme.